Shpesh cilësohet si sporti më i pëlqyer i djemve, por kohët e fundit duket se po merr një rrjedh tjetër. Ndodhemi në fushën ku skuadra e femrave të Partizanit stërvitet çdo ditë për ëndrrën e tyre më të madhe, futbollin. Janë në një moshë të vogël, por kjo nuk i pengon as pak për të luftuar për pasionin e tyre më të madh. Kam po atë grind, po atë forcë, po atë dëshirë për të fituar një ndeshje, sa që kemi parë në futbolin e djemve. Kjo është Dajana Dizdari, e cila prej 5 vitesh, stërvitet për qënë një dit mes më të mirave. Paragjykimet se kanë bezdisur as pak futbolisten, për kundra si e kanë bërë dhe më të fort. Jam u shatë tretë përgjësisht, edhe gjithmonë, pse ti luan futbol, futbolis është për femra, edhe po që familia ka qenë ajo që më kanë mbështetur më shumë, edhe falet tyre jam sot këtë ku jam. Mami nuk ka qenë dakord, por e pa që ishte ëndra dhe pasioni im edhe nuk u bën më pengesë. Babi ka qenë gjithmonë krah. Trajnerja e skuadrës, Beta Jaho, thot se niveli i futbolit tek vajzat po rritet çdo ditë dhe shpreh besimin se objektivat e skuadrës në të ardhmen do të jenë dhe më të mëdha. Jam shumë e lumtur të them që grupi i vajzave që ne kemi është një grup vajzash me shumë pasion, edhe me talent, pa tjetër që kanë dëshirën të punojnë edhe të arinë sukseset. Ne po punojmë si individualisht me lojtarët, në se cila në pozicionin e saj, por edhe si grup, dhe ajo që është më rëndësishmja, ne pikërisht të duam të ngulisim tek vajzat, që të punojmë si grup, të kemi një frymë bashkëpunimi. Federata vendosi kusht për skuadrat e superiores që nëse nuk do të ketë një ekip vajzash, nuk mund të licencohen dot. Ky është një kusht opsional për sezonin 2020-2021 dhe do të jetë i detyrueshëm për sezonin 2021-2022. Pra çdo klub i kategorisë superiore duhet të ketë në organikën e tij dhe një ekip futbolli për femra. Por vetë ekipi futbolli për femra duhet të ketë dy ekipe zinxhir moshash, pra një ekip 9-13 vjeç dhe një ekip 9-15 vjeç. Këto janë kushtet të detyrueshme për zhvillimin e futbollit të femrave. Futbolli i femrave ashtu si dhe i meshkujve është në bojkot për të filluar sezonin e ri. Ndërsa kampione e Shqipërisë për sezonin që kanë pas u shpall Vllaznia.